Të ndërruar shikues, onë në emisionin aktualit, tëftuar e kemi drejtorin e qendrës së shëndetit mendor në Prisren, Naim Fanaj. Drejtor, falim dirit që pranuat ftesën të jeni me ne dhe shikuesi tanë. anë. Falim dirit edhe për juve, për mundësin që të janë dhe të ishprejhi zhvillimet lidhur me shëndetit mendor. Për fillim të kësaj bisede, nga të regoni cilat janë angazhimet që ka qendra e shëndetit mendor në Prisren. Po, Qendra shëndetit më në Prizren është një qendër regionale e cila ofron shërbimet të shëndetit më për komunën e Prizrenit, Suarekës, Dragashit dhe të Mamushës. Në kuadrë të angazhimeve tona kemi një varkë shërbime që shë ofrojmë që nisin që nga vizitat e psikiatrit, vizitat e psikologut, qëndrimit ditor, vizitat shtëpjake, Po ashtu do të tëtë në kodrë të kësaj cendrë, kemi edhe shtëpin për integrim, ku kemi të vendosur rezident, banord, dhe në persona me smundje kronike, të cilët nuk kanë mbështetje familjare, si dhe njësia tretë, që është në kodrë të cendrës shëndetit mëndor, është edhe njësia shëndetit mëndor për fëmijë dhe adoleshentë, e cila ofron shërbime, psikiatrike për kategorin e thmive dhe të adoleshendve. Dhe më thonë, paka shumë, këtu tri njësi e përbëjnë qendrën e shëndetit mendor, dhe më thonë, në Prizre. Pandemija e Covid-19, sa u a ka ashtuar punën? Normalisht, shëndetit mendor i ka prekupime dhe angazhimet e veta në gjitho periudhë por sidomos periuda me pandeminë i ka shturë sfidat e shërbimit të shëndetit mëndor, për vetë faktin sepse jemi përbalët me një situatë të papritur, të fejemi, si kur dhe në shumë të tjera të botës dhe sisteme shëndetësore, shumë atë përgatitur se të Kosovës i kanë zonë përgatitur, po ashtu edhe në Kosovë, edhe në shëndetin mëndor, ka qenë nje papritur, që në ka përbalë mjaft dilemave, mjaft angazhimeve, dhe që jemi munduar që të ta palafaqohemi uh, dhe ta uh, t'ju përshtotemi kërkesave të reja. Natyrisht, në fillim uh, ka qenë një problematik për vetë faktin se si që dini uh, shumë nga shërbimet në fazën e mbylljes uh, kanë qenë të uh, si të themi reduktuara, të zvogluara dhe kemi punuar vetëm me rastet uh, me nevoja esenciale. Po është u kanë qenë vështërisit në kone pandemis që jemi mundu të i te i kalojmë edhe për vetë faktin se ka pat hezitime nga pacientët që të vind të i kërkojnë shërbimet në institucion dhe jemi munduar që me hëndë të vizita është pjake, sidomos në rastet urgjente dhe sidomos shërbimi i ri që kemi, si të temi që kemi ofru, që jemi mundu për mes konsultave telefonike, që të jemi pran kategorisë personave me qregullime mentore, që do të thotë ka qenë një vlug ma i shtuar i angazhimit dhe një, si me thonë, përshtatje nevojave të populatës që ka qenë më ndryshe se më përpara. Sa ka ndikuar pandemija në shëndetin mendorë qytetarve? Pandemija me siguri do të thotë që i ka efektet e veta. Po t'i i marim të themit njësimi edhe nga të tërigusit në ndërkomtar që jemi duke i parë tani, shohim se pa tjetër i ka patur edhe në këtë periud, por do t'i ketë edhe pastaj. Për shemull, vetë periuda e mbylljes, kur njerëzit të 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 tërru në të mbyllëm, pastaj pengesat në levizje, pas taj ishin dëmtimi ekonomisë, pasiguria për vendet e punës, e gjitha këto, normalisht që kanë shkaktu ankth, stres të populata. Në Kosovë kemi po ashtu edhe një kategori tjetër që disa persona i kanë nëri i kanë nëri kujtu periodën e traumave të luftës, pa. për shembul se si cili person që i ka të ende endë kujtimet se si kanë qenë rrugët e zbrastat gjatë luftës, pasiguria që është qenë dhe kur ndodhën bëllia, pa dyshim që kishtë reflektim dhe në një e e, kujtes, rikujtes dhe një rikëthim i memorjeve dhe mëndën të asaj periude. E gjithë kjo i ka, i ka kostën e vetë e këtë themi në aspektin e shëndetit mëndorë, unë mund t'ju jepë jo disa dhona nga një studim të fundit, që s'ka një muj që është botu në një revist të ndërkomtare, ku kam analizuar gjendje në shëndetin mendor pikrisht gjatë periudës së mujit maj, dhe më thonë, kure endhe ishi në fuqi të vitit 2020, masat e mbyllje dhe restriksionet e tjera, e cila nga të regonë se 63% e qasoj populatët që është përgjigjë në pjëtsorët e tonë, ka të regufe se ka një përkëqësit në gjendjes psikologjike, dhe po ashtu kemi gjetur nivele shumë të larta, tiku 36,5% të depresionit në populatë, të më dhënë në atë që ju ka përgjigjë aty pjëtsorit, ku sidomos femrat kanë qenër më të goditura dhe moshat 18-24 vjeqë. Përderi sa për femrat gati gjithmonë, në studime del që janë matë goditur nga depresioni dhe që është e pritur, pak për ne ka qenë befasi sepse kjo grupë mosh dhe të të del me nivele matë lartat të depresionit. Që dhe të thot që ka një, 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 si të themi, goditje edhe pesh në shëndetin me të populatës dhe që ndoshta do të ketë ndikime edhe më tejtë, mund të presim që mund të ketë përkjetësime të shëndetit mendorë. Këto do të thotë në përgjithsi ka qenë kanë qenë më të theksuara, si që përmendë dhe ju stres, angst, po, uh, po cilat janë ato shërbimeve, këshilla që ju ofronë qytetarve për këtë situatë në për të cilën po e kalojmë? Po, fokusi, fokusi jo në kryesori punës, dhe më thënë nga jo që kemi bërë një rishikim se qëfar ka ndodhur faktikisht në periudën nga marsi 2020 dhe deri tash, po bon një vitë, ka qenë spori që të jemi në dispozicion të të smurve kronik psikiatrik, si një kategori e lëndushme, për vetë faktin se kanë, si të themi, aftësi të kufizura për përkujdesin dhe i vetit. Dhe ne kemi qenë, si të themi, të përkushtuar dhe kemi arritur që spaku t'ju ofrojmë terapin, barna, dëmdo, si dëmdo sa tyre që marrin mujore, kemi qenë vazhdimisht, dëmdo, në, në, në nga dishmëri dhe jo, kemi ja u thruket. Po është tu rastet urgentet të cilat kanë kërku trajtim, të më thonë, po është i kemi menagjuar, kur flasim për këtë periud, ka pot edhe një zhvillim dryshe, se për fatë që ndra shëndetit me ndorë në Prizren, është si ullhejtë se e një projekti të bashkimit evropian që ka potur të bërë me implementimin e psikoterapisë për mes internetit, që ka njësur 4 vite më prora dhe në periudën e mbyllis, dhe më thonë, e kemi shfitzua dhe këtë mundësi dhe për mes promovimit në media, të thotë, e kemi bërë shpëndarën e linkut dhe i kujme dhonë mundësi që njësve të qasën, jo vetëm nga regioni Prizrenit, për nga tërë Kosova, ku rrëdh 200 persona, dhe më thonë, e kanë shfitzua këtë mundësi të psikoterapisën për mes internetit, që ka qenë do më në paramendoni në situatën ku shtë gjë o mbil ka qenë një uh, vend i mirë që kanë mundër do të, thonë, të uh, punojnë me emocionet e tyre në këtë fast të mbilis. Po, dhe e cilat janë uh, shërbimet e tjera që ju ofronë qytetarve në të qendër? Uh, po, e thamë, uh, dhe kur jemi të shërbimet, mund të thamë edhe një dishka që po. uh, disa nga shërbimet nuk kanë funksionu në këtë periud, si që ka qenë përshemot që ndrimit i torë, që nuk kemi mujtër përshka të masave që ndaluse, hapsira dhe tjera, oh. po ashtu nga ka mungu edhe aktivitetet të rekreative dhe sportive që i kemi patur të vazhdushme me klientët ton, që janë shumë më rëndësi për t'im bojtur, për t'im bojtur, uh, si të dhejmi, të angazhuar, sepse vetë smundja këto persona i bënë si të tilë që t'jen të tërhequr, uh, jo të shoqruar, ose edhe pa mundësia për të po atur aktivitete rekreative sportive dhe kjo ka mëngu që në fakt ka asiel edhe përkjecim të gjendjes së shëndetit mëndor të disa për këtyre klientve. Ndërsa shërbime tjera, të më thënë, i kemi ofru ashtu si që ka qenë për para e themi vizitat e psikiatrit, vizitat e psikologut, pastaj vizitat shtëpjake që kanë qenë shumë me rëndësi, do të të edhe pse, këtu mund të themi se kemi disa pengesa, përshkak se i kemi automjetet mjaftë amortizuara, dhe duke posur parasysh që funksionëm në një teritor shumë të gjërë, që përshinë komunën e Dragashit, një visë malor, pastaj poshtu edhe suharekën që i bje gati, shkojmë deri në Caralevë, me, në përfshatra, në përfshatra që disi nuk kemi potër mundësin që t'jemi i plëtsisht dhe gjithmonë në ko të tekë rastet. Po ashtu një nga aktivitetet tjera që nga merë ko dhe që është një pjesë e madhe e punës, janë edhe rastet të gjukatave të cilët kur personat me sërgullime mendore kryen vepra që i obligojnë të trajtojnë, që po ashtu do të, të i kryen dhe më dhënë këto shërbime, Uh, pastaj uh, faktikisht uh, janë rastet e lunës në familje, uh, të cilët po është u shërbime, tek ne si dhe, të më thënë, uh, faktikisht, uh, aktivitetet të ndryshme. Të dhe të, që të realizonim. Për shembul, po të morim pjesën e fmive dhe adoleshenve, po ashtu dhe më thone dhe aty, ka aktivitetet të ndryshme, psikoterapeutike, qoftë me fmi dhe adoleshent, po ashtu edhe grupore, edhe familjare, që po ashtu kanë potër një rënjë, përshka këtë situatës, Kituatës, dhe më thonë, nësën, dhe të përshka këtë hezitimit që të vinë edhe të marrin shërbime, dhe më thonë, ju e dini o shkryu ajo të themi si dyshimi, të në spital, të marrin shërbim, të t'infektomi, do e tjera që në ka ndiku që në një periud saktur kohore edhe të ketë hezitim që ti marrin këto shërbime. Po, drejtora, mund në tregoni, a keni shifra se sa pacient trajton gjatë vitit në qendrën duaj? Po, pikrisht, ndoshta po koincidon, pikrisht javën e kaluar, e kam por një përmbledhje, dhe thonë, të këtyre shifrave, të cilën ka qenë është edhe një të themi projekt tjetër që kam dhe një intervist dhe nga shifrat nga shifrat del që në fakt për periudhen mars 2019, mars 2020, krahësua dhe më thonë me periudhen mars 2020, 2021, ose dhe po ta marim krahësimin 2019, 2020, nuk është që kemi patur numër më të shtuar të rasteve, por nuk kemi patur asë numër më të shtuar të vizitave, dhe më thonë, apo shërbimeve tjera. Për kundra zi, po për përmendim, më është një periud dy mujore, spaku një herë, dhe pastaj taj është prapë një periud tjetër, disa mujore ku kanë qenë, të kufizuara vizitat specialistike, për përshëmë vetëm për rastet urgjente, ku ka pot një rëndje. Por ajo që ka qenë konstante e vazhdushme, është vizitat shtëpjake, do të cilën në kontinuitet kanë qenë dhe jenë oh. kryer. Dhe po ashtu do të të është interesant në kemi shikuar në këto shifra të gjem edhe për shembol a ka pat një ndryshim edhe në të kata persona që kanë kërkuar ndim në diagnozat e tyre të asë qarrojë që ka po kuptoj, përshemë nga kemi shikuar që a ka po të shtim të numri të rasteve me shregullime antë apo depresioni në krasim me periudat e kalume dhe problemi është që na nuk kemi vretur që ka shtim të më thonë të këtyre, por kemi vretur që në përçindje do të të është rritë sasia e këtyre diagnozave në krasim me shregullimin psikotik kronik skizofrenin që në vite tjera të më thonë ka qenë si të themi kështu konstant si pjesë maj ma dhe punës, por në këto dy vite do të të ka një rritje të këtyre që mund të ledzohet si ndikim, ndikim të situatës e pandemis, por kur i përmendi këto shifra, duhet i marrë me shumë rezerva, sepse ne nuk e dim se qëfar ka ndodur për shemull me reportin e psikiatrisë në Prizren, sepse një numër i madh i rastëve që ka shërgullime kanë mundur të marrën shërbime edhe atje, pa. që do tëtë të nuk jemi vetëmi që ofrem shërbime. Dhe po ashtu një numër i madh, si do mos kur kemi parasyrë, si që thashma për para hezitimin për të kërkuar shërbime në institucione si spitali apo qendra shëndetit me dorë, kanë mundër që t'i marrën këto shërbime edhe privat. Që do tëtë prapë të shifra tona du t'i marrën me rezervë, se nuk e tregojnë tablon e plotë se qëfar vërtet ka ndohë dhe qëfar në shëvërtet impakti i gjendjes së shëndetit me dorë në populaci pasoj pandemisë. Po, sigurisht. Por, cilat janë ato sfidat me të cilat po përbalën i si një institucioni rëndësishëm që jeni? Po, kemi mjaftë sfida, e përmenda pak ma përpore, po. i kemi vështisi që kemi me automjetet që janë të vjetra, janë amortizuar dhe i kemi përshkak disa aspektve ligjore, kemi një vështërësi që të sigurojnë më automjetet të reja, që në apomënsojnë lëvizjen sidomos në pjesën në terenet, dëmë e largë të ku, ku duhet të shkojmë. Kjo është një nga pengesat kryesore. Në aspektin tjetër që ndrojmë mirë në aspektin, të themi, infrastrukturorë, sëpse janë ndërtesa, të reja, janë mjedise të reja, të përshtachme, gjithmonë duhet pranuar se kërkojmë më te për hapsirë, që të kemi mundësi të japim aktivitete matë shumë të, Po ashtu sfidat mund të themi është edhe si të themi stresi dhe ngarkesa rkesa e të pruar që kanë potur edhe punëtorët që punojnë në qendër qëndetit me ndorë, ka që një periud kur si të themi së kanë potur drejt i marrën asë pushimet vjetore, dhe thonë vazhdimisht kemi qenë në, në pritje, dhe të, të të zhvillime dhe të reja të pandemis, ka patur raste kur stafi jo në shtë ka patur dëtyrat kry edhe në qendrën i karantinës në Prishtinë, do të të përshemë ka shku psikiatri nga qendra shëndetit me dorë në Prizrenë, si kurse dhe nga qendra tjera të Kosovës, që do të të kanë qenë disa, disa sfida, po themi, përveç kësa janës teknikët e po edhe në garkesa e stafit, ka qenë qen, do të të një të që e, mund të themi si sfidus, dërsa nga ona tjetër mund të themë se për Keni aspektin... Keni ndërshave kapacitet për funksionim sa të sukses shumë si qëndër. Po, në aspektin financiar dhe në aspektin e, do të të stafit që kemi, do të të mund të imbulem këtë vëllim pune, por natyrisht që do t'isht kemi nevoj do të, të që shërbimit të fuqizohet dhe të shtrihet edhe të themi me qendrat të reja qëndetit me pse ju në Suarek, Dragash, dhe më që... Apo, mi, si, në, sepse si, në, pse, si, shumë nga e kanë shumë të shtirë të ti marrin dhe më shërbimet, ta marrin një rast nga fshati Resteliz, duhet u të i gati dy orë për të ardhën në qendrat të qëndetit me në Prizran, që do të të ka vend për me bë enden edhe në regionin tonë, edhe A në regionin tonë. A keni staf të mjaftu në të i ta? Për momentin me ato, ato kufizimet që i kemi, mund të themi se është i mjaftu shumë, por nuk është i mjaftu shumë nëse kemi parasysh se mund të ashtojmë e, gomen dhe numrin e shërbimet të tjera që do të ofroshin, që do të kërkuonin staf shtesë, që do të thotë edhe kemi edhe s'kemi. Po. Do të kemi për ashtë sa jemi duke bërë, por po, po të duham dhe të të ndërtojmë një shërbim të shëndetit me nduar modern edhe e, si të themi me qender pacientin dhe gjithmonë mund të jemi në dispozicion tyre, normalisht që duhet të shtohet stafi dhe duhet të edhe aspektet dhe më thanë për se teknike në mënyrë që të jemi në kryetet të tyres dhe për fund të kësaj bisede, cili do t'ishtë uh, mesaj i drejtuar gjitha tyre që ponë ndjegim për mes ekranit dhe rjetëve sociale. Uh, mesajji, mesajji kryesur pa dyshim që shkon në atë drejtim që është një problemi madhë me atën që na e quim stigmen, që njerëzit hezitojnë që të vinë dhe të kërkojnë ndimë, uh, sidomos e kemi këtë problem hezitimin për të ardhur edhe në qender, përshkak se shembul ata që kanë që më të leta si tonkti, depresiorit, ndoshta dhe këtu, është arsua pëse nuk kemi shifra shumë më të larta, disi e shmangin kërkim dimen edhe për vetë faktin se frikuon se do të njëllosën, do të shien nga njerëzit që përshkon atje, do të paragjikon para dhe do të Të, apo edhe në vetë kokën e tyre, dhe thonë, do të krahësojnë vetin me një person tjetër që ka një qërgullit ma serios dhe që mund tjetë duke kryu një aktivitet tjetër në qendër shembul qëndrim ditor dhe prandaj ato disi hezitojnë, dhe më thonë, në populate, vrejmë këtë, a thonë këtë shpesh her, dhe këtu duhet jetë një levizje që duhet bëhet, dhe të thotë edhe shteti jo, ne kemi potencuar dhe në shumë strategi dhe në shumë debate dhe në aspektin ligjur kemi dashur që ta regulem që duhet të shtuat puna promovu se dhe të të përshëndetin me ndorë në mënyrë që të luftuat stigma dhe të ju mundësohet njerëzve që sa më të ndjenë më lirë dhe të kërkojnë ndihme në atërë kur është të nevojshme, sëpse në fundë fundit, si kur shdo organi trupit njerit që ka drejt që të smurët, apo të shëgullot, apo të dalë ndë njëherë nga funksioni, pëse nuk i ka këtë drejtë dhe truri që është ndër organet kryesore, e, si të themi, integruse dhe koordinatore për gjithë aktivitetin e trupit në përgjithësi dhe gjithë shëshërisë. Pra ndaj, do më thonë, pavarësisht, jo veç për shkak probleme që mund t'i kenë me pandemin, por edhe probleme dhe zakonshme që mund t'i kenë, është mirë që të drejtuon, ja. të marrin këshillim dhe të shohin se qëfar mund të bëjnë ma mirë për vetën. E falendroj shumë për kohën tua, ishte e kënajësi të ju kemë në studio. Gjithashtu ju fanderit e juve. Sukses e më punën tua. Falenderit, gjithashtu. Fanderit të ndërua shikua se juve që në ndoqët, natën e mirë.